qoftë nëpër agjencione, qoftë nëpër institucione publike, janë njerëz familjarë duke u punësuar. Burri i ministrës së drejtësisë është antar i KÇZ-s edhe këshilltar i ministrit me dy paga. Kjo ka qenë kritika kryesore për cilën ne kemi kritiku. Kjo formë është kritiku. Supermena. Tani, unë që e thëmë publikisht, drenë, është që le të dalë dikush edhe le të thëtë që në karrierën time politike, por edhe para kësoj, kur kam udhëhequr që kam subvencionu, kam përkrahur antar familje, ose kam ngrite, kam dihmu njerës të familjes, gjë që kam pas potencialin, dhe më thonë, jem sprovu. Po. Unë kam mund të marrë vendime që si kam pëlqy dikuj, por në parimin e meritokracisë, askush nuk mundet më vënë pikë pyetje. Asnjë familjar se ke punsu kurrë? Kur? Absolutisht. Hiç. Absolutisht kur? Asnjë të vetëm. Edhe pse familja ime është shumë e madhe. Kur asnjëherë. Sepse mendoj që meritokracia është forma me cilën ky vend mundet me ecë përpara, edhe unë nuk mund të kem integritet për me thonë që duhet më bëhet gjërat mirë nëse unë jam shkelci i parë. Tash, ideja është që edhe mu mundi më ndalë pronat Brezovicë, ose dhëndurëve të me. Po nuk po më ndalin, sepse e kom po kap të drejten, edhe e kom po zotimin që nuk mundesh me kriju kritere tjera për njerëzit e ofër tu, e të tjera për qytetarët tjerë. Duhet ose të mbetemi pron parimit të së drejtës e meritokracisë, ose bëhemi si kur ata të tjera që shkuan. Dhe unë mendoj që këtu është pika kritike për plasis, që unë kam insistu edhe si zëvendës kryeministër, edhe si kryetar komisioni, që të mbetemi të parimi profesionalizmit edhe meritokracisë. Okej, okay, keni ndërlidhë rastin tuaj edhe me atë që ndodhi në Bruxelles, ndër të tjera, ka interpretime të ndryshme se u bë një hap drejt zbardhjes të pagjeturve dhe u bë dhe propozimi i draft vizionit nga Kosova, nga Kurti për asociacionin. Se keni pa ju gjithat që natyrisht u diskutua dhe po diskutohet ende, sidomos me pjesën e të pagjeturve, por dhe asociacionin me ekipin menaxhues që tani u shkarkua, që ka qenë detyrë tani e sa kohë edhe nën këtë qeveri. E para, për çështjen e të pagjeturve është kaq sensitive si temë, që për 20 vite unë ndjehem keq edhe me fol për ato familje të cilat janë pritje. Sinqerisht, as nuk shkoj me vizitu në kuptimin e fushatave politike, as nuk përdori statut se të Facebookut, sepse mendoj që thellësisht është gabim që nëna Ferdije e familjet e këtyre të zhdukurve të përdorën për çështje politike. Por ajo çfarë duhet të them për marrëveshjen, është që ajo është një deklaratë, nuk është zotim. Është një deklaratë që përmbrenda kësaj i referohet kryqit Kuq. Çka i bie kjo? Kjo i bie që të dy palët kanë deklaruar që kryqi Kuq mundet mi marr disa miliona euro, edhe kjo duhet mund të vazhdoj për 10 vite që të vërtetohen se çka ka ndodhur edhe si ka ndodhur ajo punë. Në preambul përmendet referenca për të zhdukurit me dhunë, ndërsa në obligimet, në pikat e